Tiki, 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 tiki. Për, tiki, tiki, tiki. Hajt ka penja najë. Hop, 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 hop. Për, tiki, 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 tiki. Për, tiki, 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 tiki. Për, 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 për. Ua, plumat e mi. Hajt. Hey, Urdhë. Fredi, po Veç. A mu go, a jav qita rrogat? Që ka mëre? Në dorë shtyjë dhe pak në dorë. Pa jelë shona si. O, që pasëri. O, S'po muj më pa sharop që mlo, ma ka shu buka. Ecët pak të ka shu. Veç pak, veç pak. Shko. Kur ongër bukë ma ti? Dje. Që që pëso, mos kjo ongër sot s'po më kallzoj të dhi njerën të dhi. Pasha suare kërë me rrethini jo. Edhe që pasëri, ndosh me ndru që të kadecet ta kanë shu komplet, s'po shkon mo. Kush mos po shkon, me ndru kadeti, me ndru. Ta kanë shu ty, e po ndru kadetit. Ma parë të ndroj ty se kadetit, ma parë. Shtyjë dhe pak se erdhë. E pse pra peshtym prej shtimës peshtym? Ha? Se për shty? Mos me një gjemë si batorin. Tash të morim kadetin, kerrin, që si mas ambasadës. Edhe rrim kadet, deri sa t'jenë aplikanti i parë. Kur vjen aplikanti i parë, na futëm aplikantin më jena në ambasadë. Ai, e pse jo që pasëri? Qysh bëj pse në torë? Se me bo më në zonë Jamesi. Në aplikanta s'na bërtet, edhe s'na qëtë me punë se i vjen marrë. A me bo më në zonë vetë në torë, ty t'i qirë ropë. Edhe mu t'i qirë ropë. A që pasëri, kur ka shku menja, e. E. Që që zotë që të kom pa sharop. A për dish tash pse? Po, tash e di pse. Po, për dish, hamamin e hysh për dish. Magorën, s'latin mu ka rëgju nofta. Ja, qëtu. A nuk të qenë si që pasëri? Me shko mi qitë, mërë. Me qëfar parë me në torë? Me euro. S'ko mas një cent, ho. A ki tia? Ja, s'ko mos unë. A një, se për në torë parë shmut? Që në torë shabët ato që pasi? Parja që rinë, s'rinë. Ec, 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 në torë. Që qka do me thonë plaka e mirë. Meni të ra me jeqët pluni, a? Kvalitet, he kvalitet. Kvalitet, he kvalitet. O të hadreqi mës t'i gjujse, oh, mu tho shpina të mledh. Qa më thire? Qka thira? Mori e kom një dert. Qka nëse merr vesh Gjemori që i kena ndru venet e punës? A qartët? Hajt bre se foli une me to. Mori na e mshel këtu hunjesë me gishta ngoj dreqin aha. O, nuk e mshel. Ane, ane, ishalla qysh po thuti. Haj, që kjo me njëherë mële me ik, po ha ta pim kaj kafe, ta këtyri fallin knaqëm. Nal! Nëse e ki ndërmend me mbind për nëntorin, harroje. Ko të ki? E nonën, pa thmi kopil. Ja, sonte po dalim dikun në një restorant shtrajt dikun. Ja, e ke meritu. Po unë e vitë marrë me kerr, kanë 7:30 ashtu. Hajt rrushi jam. Hajt loqki jam. Jo, unë e ty ma shumë. Unë e ty ma shumë be. O, ti e din. A? Hajt. Hajt. Nale, jo, nale te e para. Jo be. Te e para. Hajt. Hajt. Pa po të një të marrë fryma i rrësh. Hajt. Kurse nale para. A mos po pret me të vetë kush ke? Rezart. Jo, nuk thash kush ke, po thash a mos po pret me të vetë kush ke? Pse bre po më bën nervoz me sabah? Qu. Shkom fol aty me kush e rebat kishe po foli me femnë, nane. A mos po të vjen pak si zheng ty, po. A, fort, fort flaka më dul. Dul, valla. A, flaka do më ndal. Kishe me gjetë bile na i kanë më i qafesh. Shuj, veç pak, se... Oj, cikelo! Pa thash se jam punë e zemër. Hajt, hajt. Jo, unë e ty ma shumë. Unë e ty ma shumë. Jo, e nale ti e para. Jo, unë e nala ma herët, ti dush me nala. Hajt. Oj, rrësh. Nale po të tham ti e para. Oj, loqë. E, e, më nëntor, më nëntor. Ti po kujtojsh që Haxhi Basri me pas pare, as ta kish ble një çokollata. A më kishe ble, a? Oj, nëntor, jo një apo dy. Ishim në elë në punë. Ta kisha marrë një me oriz. Ta kisha marrë një me, me çka po ki qef. Me dredh. Me dredh, Haxhi Basri, ta kish marrë ty me dredh. A unë me pas pare, Haxhi Basri, ta kisha ble një picë familjare të madhe veç ty pareti. A, Me nëntor. ketchup të rëfudit. Ha, ha, nëntor, edhe i chips të madh për rrugës. Edhe një maketë të madhe. Edhe një kadaif. Edhe një limonad. Ha, pse më një? Pse sa? Dy, më meri, dy, nëntor. Dy, me sa Haxhi Basri po pagun. Nëntor, meri dy copa. Meri, edhe i sytlash, edhe i kadaif. Ja, s'po muj mo. Jo, merr, merr pak, merr se Haxhi Basri po ka qef, merr djali i ri. S'po muj mo. Nëntor, nëntor edhe pak mundësh. O, s'po muj me shty kadetin, o Haxhi Basri. Nëntor, nëntor edhe pak edhe erdhe nëntor. Ja, s'po bëj garë, po të nëntor se ne hongre, hongre kadaifin, hongre chipsin, e pive limonadën. Po ku nëntor, mos bo panik kadal, ku i lema nëntor? O Haxhi Basri, a je mirë kallzom? A hongre krejt, a? Krejt. Por a je mirë kallzom? Mu dok nëntor, mu dok. Kry. Mu dok. Nëntor, Ha? që kadeti? Kadeti jo këtu, o Haxhi Basri, shaki. Që kadeti nëntor, kadeti. O Haxhi Basri, po doket ma burë, tho kur gjo ajo. O, nëntor, që Turkia, nëntor. Që i polmat, nëntor. O Haxhi Basri, mos ki temperaturë, a je mirë? Nëntor, po thu kom dehidrua. Hej, nëntor. Ha? Jamesi, kur ishën rrogët? Ja, s'di. S'di as unë. A kujtosh me vetë? Una, Po. jo, ma çfarë? Shnosh, po një të shumë ku të shumë, me kismet. Kismet. Ti shumë. Kom, Haxhi Basri, Ha. sa rri njeri pa buk? E, sa magari, javë. Jo, është pak. Pas kam vakt. Po, më na kem vakt sa dushëm i bo kadetit, se na. Hec, hec, hec. Fjala nën kudo në botë, mirë mëngjesi të gjithon, nëna di njeri. Kjo dorë që tundit jepin, gjithë botën e gëzon. A, po mbajnë vesht, a Xhemajli po knon. Ua, Zotin që më ka kap një farë dashnije, ka i krejt në trup një farë, uf, një farë, s'po di çka më thonë diki mo, nuk po, u, ama dushi këto. Ja, Xhemajli ratë se më shpi shkum jam. që shkum, veç pak, a është ërës? Po. E, veç çka ti nreq, kurën ta nreq. U, qëre, fort po gëzona, ku pesha qështu, qëre populli, qëre populli të pastru, të vy, të përparu. Bravo bre, qashtu, veç përpara. Uf, Xhemajl, a ta qes një kafe? A, një kafe? Që të ma një kafe? Veç pak, që t'ja dhe vetit një. Rëk, edhe kusurin mo e bakshish, kom për qef, mos ma prish. Qashtu. E, e pesh ato? E pe rima? Ku, ku? O, fort jena gëzu. Që kena më re? Pse? Ha, pse? Pse? Jo, ngam, ngam. Thuj, thuj thllumave me, uh, mas pauzës, me më prit në ambasad në ora një. Ha? Qashtu, se kom ja dhonë një lajm të mirë. Ika, ika. O, Xhemajl, kafen! E, e, kafen që t'ja vëzojve, se kom shku me një asi maraton për bamirësi. Apo merr vesh. Në ora një, shimi atje, qao! U, po, dhe gjitha, ndoj dhuroja, kaq të lumë. Njerëz besomni që s'jom të bo fore. Lije bre, Xhemajli po knon. Ej. Pasha zotin po. 20 euro bakshish ti kalona? Po. Shanca s'ka. Ej, çka mërë nëse njeri kalue me men pej mërzije. Ka logjik, ka logjik edhe ato. Fort, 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 fort. Gë! Logjik. Kena pas tani dhëndër, kena pas. E kemi dhëndër, nëntor. Të ipin, dish të ipin, ka pas shumë pare, perfekt pare, perfekt, super sta pare. Mas e i patin borgje, fort borgje dhe pa të shku në shtëpi të vete, pa të pa goblenin në shtrim. Ka pas qyrë goblenin shtuja, s'di gjo një kohë, edhe kup! I ka kërsit menja. Për asë dite nuk u morat, dhe në sorek natën parkon kerre. Qyre be qysh rren? Nëntor, ka të për ta ipin magjin. Qashtu o ta lule, ta shko vjetë e në shpi me nejti, u ik lulat e tepit. Ja bre. O, njerëz besomni, më tha, shko mas pauzës, më lidh mi pllumat se kom lajme të mira. Fjalë për fjalë. A the që ti ka dhonë 20 euro? Po. Në të shoh. A në original? Po, i qitër. Kjo kurth, nga më një musha pjo thonë. Prejt më në mledh komplet më në i qirë op drapën. Ma mi po shkoj po më shefëm su arek në një javë dhe kena me pa që njeri ka me bo diçka. Ma në men, lajme ka me dalë. Nga një që të ndorin ju. Garant ka shku me helmu batllavën. Kun? Me helmu batllavën. Në torë, ti e të 59, shumë aplikantin e parë. Pa panik, mëse bëni panik, të du të më shku në zy. Ku zyrja? Ku ku zyrja? Që ku zyrja atje, mos bëni panik. Magar, fytyra të majmunit. A keni pas të naj mjek? Po da është vallaj. A të kënë? Që aty është? Certifikatat? E që aty i ki krejt? Po. Vizë puna, a? Po. Për cilin shtet? Në Graz të Austrisë, më kanë thirrë me ligjëru në histori të psikologjisë, më kanë ofru krejt kushtet, shpenzimet e mbulume, banesën, kabinetin, qasje në literaturë e shumë sene tjera. Shumë mirë. E këtu në Kosovë nuk ta murë menja me kontribua? Ja, në Kosovë kam konkuru për asistente, amo s'më kam pranu. Qysh s'të kam pranu? Kam ra në test. Qysh ke ra në test? Veta zembetës në test. Aha. Okej. Dokumentat i paske në rregull, mundesh me ardhë mas dy jave me marrë përgjigjen. Okej, faleminderit. Faleminderit edhe ty. Tong. Tong. Ja, na definitivisht kena lujt si shoqni. Mi lajmë njerëzit ma të mirë më na ikë prej durve, pse se s'pe dika emrat e shokve të Zembetës. Hajde de. Tash tipka shkon jep mësim si zoj në Graz të Austrisë. Shok të Zembetës mos mi ditë. Ka, je nisë i motër. Që ti i din, a? Ja, unë se di. Ani, çka po fol pra? Po unë s'kom me konkurru për mësus. Kur shkon aty për mësus, s'ka aty mos me ditë. Allah i dëshuj, Allah i dëshuj se me që farë energjie pa lidhje ma ketesh, prej sabajt, prej që jam çu ma ketesh. Oj, cikiluk. Cikiluk i nanën ty. Am. A që pasej? Në dorë? Qele grushtin që është atë këmbru. Ka në to? Fara original, maje se të nimojnë me shtytje nesër. Ka Maj gore. Ko pa shara ropt. E, në to, në to. Mirë. E, a ki mërë mo, ki mo, ki mo. Kom, po kom për veti. Kuj mure? Uh, Digimonit, karabishtit kafiqit. Në to? Ko. Jepja. Jepja dhe i drejtit një grusht. Qysh po qysh të gjino. Jepja, ti po hojnë këtë. Jepja një grusht, jepja. E, më gore. Shko. Që ka po më shtu? A tha qina unë në grusht? Dil jashtë për jashtë. Dil për jashtë. Ej, ej, mos u kujti mu ti për jashtë, a more vesh se unë kom fare që vi këtu të ushqeti me, me, me fara. Qy ma gari, qy ma gari. Ha sa limonatën e pive sot, sa kadaifin hongre, sa syklashin hongre, sa vjen marre, hajvan. E ma mos ma lodh bëthon se s'kom vakt. Hec. Ha qyr ma gare, kom ushqy me durt mia kur e kon i vogël. E shka më më ki ushqy? Me gurabijat kon ushqy, hajvan, kur e kon i vogël i hajsha unë i më typsha, mos me ta lënu ty gojë, mas një ti jepsha ty. Po, a? Hajvan. Hec ma mos më lodh se s'kom vakt. Ti Ec të mirë. marr mut, marr mut. Mut. Fol me Idris, po. Më ka ga mu, e du shumë. Mi bo. A që pasëri? Qëre, edhe më t'i dhonë edhe do, edhe thuj bere mu për veti, mos më thuj e për Idrizit, a morë vesh se unë lopë jam. Mirë, hajt, hajt, mos më kështu, ama dhe mu i grusht. Po, ma go, po gjo, po i lopë, shë kima kështu? Më fal. Shë kima kështu? Aj si shohesh ti, aj si shohesh ti, dil, dil se po ta nërrydhi veshin, majmun. Me çka mirë është ti dren? Unë jam yoga instructor. Ma shqip. S'po di ma shqip shumë të kallëzuj me yoga, po din çka është. Goja. Jo, jo. Yoga është prej praktikave, disiplinave fizike, mendore dhe spirituale që e ka origjinën. Apo që është del jashtë? Thirrim pak ma vonë. Lej këto dokumentat. Hajt. Mit, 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 mit. Qa pa të i stokë? O, pe pres një telefonat për rezës e ka kuen, që tash më më thirrë me kamerë. A, së një bajtë, sta kulerat, kur t'vjen herën tjetër, kap merë ti me të, hec. Hajt, gjo, hajt. I nati ndryshe sish. Qysh the? Kur që është në Instagram? O, të lutë, të lutë, mori, sa ke, sa ke vera. O, bal, jo, bal. Bal, bal, veç rezën 2 metra. Tjetri? A me hiona ky tjetri? Po, ti. Dren. Shumë emrin e mirë. Faleminderit. Me dokumenta koke super. Kështu a man edhe orë private të jogës ti? Maj edhe në grup edhe individual. Ah, shumë mirë. E, qysh mundem me ja bo unë ty për shembull me majt naj orë private, naj sen? Se jo me qef. Ah. E, a din qysh, a muj me ta dhënë unë numrin tem për shembull ty? Um, edhe, um, mundesh me më thirrë ti, edhe me më tregu ku e ki venin e sene tjera, edhe mundem m'u taku. Okej? U bo, super. Qe ta shkruj. Që ky është numri jem. Faleminderit. Mundesh me më thirrë më herët, nëse don mundem me pi naj çaj, naj kun, ose që po di, naj kun. Hm? Se jo. Po. Edhe po më pëlqen diqysh se koke shumë uh, fit, a din, po menoj as si trash shumë, as si holl, si vorr, si skelet, si do do. Koke taman diqysh. S'thirri mo që rreze, më fal Dren. A mos ki telefon më ma bo një zile, zemra jem se po më duket operatori nuk o të bo. Po, A, jo, jo, s'ka nevoj se unë un, un muj me thirrë. Rregull. Faleminderit, Dren. Shihem. Ciao. Tung. Tung. Mit, mit, mit. Shone bre dikush bile do muzikë. Qa keni bre drejt ju hongë? S'u met njeri me qel as gojën. Ti gojën qeli po toka është një zonë. Lule me konë po shkruash. I bre, po më hiqësh? Hiq mu mos më hukat këtu erë hurme? Shuj. Veç pak. E, veç pak se kom një telefonat qetësi. Pas një zomës në një. Pse s'po ik banjo? Telefonat thash jo tush, gllup. Allo, Xhemal. Veç pak zemër se jam qëtu me një, me një shfaqje në teatër. Shfaqje në ora Po. ne. Të kuklave, e, e pruna një qikë të motrës, zemër, thash, thash, le të del pak diçka. Atë nonja u shkërdheja, veç edhe një zoja. Po, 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 shfaqje, koka shfaqje e flliqt. Qu Elsa zemër, qu qika dajës, hajde shkujna zemër se koka shfaqja e flliqt. Marre duhet mi ardhë. Po, zemër. Jamesi po vjen, Jamesi po vjen! Rita po vjen është ajo, di psi? O, Xhemali është o ahmak. Shefja? A ja qiva rob, që kur të ha unë për krejt tash. S'po panik në torë. A kja që pasaj këtu? Po. Që magari, për ta lidhë një. Hajvon. A tha shefi, ja? James, ja? Po të shefi. Au, u, në torë, shkoj në fije, vëlloj. A janë pllumat mrena? Krejt. Pri. Alo, Moler. E di, e di. Kom qenë pak i vrazhd, kom qenë pak i ashpër. Mm. Kërkoj falje. Po ju e dini, njeri kur punon edhe... Fiton. Bre! Kjo ta prish ditën ma të mirë ta prish. Edhe llotarinë me fitu, këta bë me gjak. Pra, siç isha duke thënë, njeri kur punon, ha, edhe gabon. Ju kërkoj ndjesë, pra, uh, isha në presion të madh, edhe prej presionit që kjo ambasadë të ketë sukses, që ky popull të ketë sukses, që Kosova të ketë sukses. Veç edhe një herë me punë. Fal Xhemal se kesh tu fol me femën, kërkoj falje. Lule për hajr, Paske rahatu çikën derë të mirë. Faleminderit, Xhemajl e rahatu më dha se koxha do vjet i boni. Pra, siç po thonja, unë jam kom falë nga thellësia e zemrës. Hm? Ju, mu, ma jepni hallallakun, edhe kabahatin, po ju e dini që Jamesi mundet me kon pak i keq, ha? Po, mundet edhe me kon ma i miri në botë. Ho, ho, ho. E tash as, as po mshelim ambasadën, a? Po çfarë të mshelni, pasre? Jo, po na veç sa e kena nis. A s'po i hjekum vizat a? Po, vizat së shpejti. Dikun ka viti 2076 në korrik. Po, mos më kapni për mu ishtë si fëmija, jo qershor e korrik, se nuk e di. E, ambasador ça thanë? Po, po çka kanë me thonë e Lule? Jo, s'kanë ça me thonë, qetësi. Ata e panë vetë situatën, edhe na kanë po, na kanë skenu, s'ki ça me thonë. Veç një sen e thanë, nëse vazhdoni me qasjen e njëjtë, edhe nipat e juj kanë me prit në ren për viza. Po, Fat në fatkeqësi, ambasada e vazhdon punën e vet. Ambasada vazhdon punën furishëm. Për këtë shtet, për këtë popull, për Kosovën. Po? Hm? Kjo nuk është e rëndësishme. Hm? Çka është e rëndësishme është Basri. Këtu, nëntor, shuj, tok, urdhno. A i ke ble brekt? Kon? Bermudet, më ler. Super. Jo bre, çupa çupa. Shpjegoni dikush për këtë. Jo, s'po kuptoj. A më tregon dikush çka s'po kuptoj? Alo Xhemel, a mundesh veç pak ma vonë se jam me një takim diçka një mbledhje. Hajt. Unë e penoni, hajt. Më falni. Hajde për hajri bra. E pas ke gjetë për kolicën, a? A e shalla po të bën tamam. S'po get po deshe më najthi pak, pa? Fillimis. Po shumë mirë, ani, ani shumë mirë dhe shkon sigurt, mos dej pa çorap. Mu, Ema m'i përcjelli keqardhjet edhe pikëllimet e juja, u konë çka u konë, u kry tash, bashkë jemi, ha? Veç, unë e kam nja dy lajme për juve. Një lajm të mirë edhe një lajm të keq. Cilën pe doni? Ja, kom... Jo, jo, s'ka, po, po du me fol, a bon lajmin e keq? Që be ketë keqin, Po, po, bre, po, bre, i brës tani i miri, na vjen si fllat ftyrës, na knaq. O zamok, o zamok, o zamok, a ka mundësi ma s'pari ma dhonë lajmin e mirë, se të keqin e përballoj edhe ma lehtë edhe ma mirë. Lajmi i mirë është që unë e kesh nefesos. Edhe rezervova bileta për Turqi. Super! Ngom, lajmin e keq, mos ma e piq, nëntor, shko merre vitalicën, që i poj ogji qëtu, sa të munësh, se du me dhe gëzu shumë. Shpejt, shpejt, shpejt! Lajmi i keq është që për shkak të interesimit madh të aranzhmaneve, unë e mrriva me siguru veç 6 bileta. Ani, ani ku këtu i keqe që? Një, gjashtë. Qysh me ku e keqja? Po na 7 veta jena. Pse more 7? Qysh me pse 7? E Digimoni? Pse e marrë Digimoni? A po a? Shi jemi na. Se mos t'ish kon qiky Digimoni, ju e kishe pa Turqinë në hartë. Hm? Kështu që, një për mu, një për Emën, edhe të katërtat i dani ju të pestit mes veti. Kështu që, a? I merrni, vendosni kush po don me ardhë, dhe kush s'po mundet me ardhë, edhe m'i çoni emrat. Hm? Unë ja çoj njerit me bo rezervimet edhe qikaq. Hm? Unë e temen e kryva, ju faleminderit shumë, non, unë e kryva amanetin. Faleminderit, po dalun pak më fladit. Gyre, gyre. Katër emra i du. S'ka përse? Valla. A di qysh? Hmm. Pse s'po bohet dikush burrë, me thonë qe, unë s'po shkoj, le shkon kush don. Pse po më kqyrni mu? Qa po më kqyrni mu? Pse, pse mu? Unë s'fola, i bëjmë tabuti foli. Haj be t'vi, se veç një Kumanovë më konë. Të vi një në Turqi të në ndej kësha nashtë. Ani, de ani, mos e bo t'madhe se djali veç propozim, tha, ani. Propozim, propozim, po unë jam baksuz. Unë po ngulja ato na morët vesh. Veç pak, veç pak, veç pak, pa panika bën mbushu. A e bojmë për më të vjetrit, deri ku të nelet. Ani. A, a ma është një kill mu? Po, më gor, po gjo, po di, po di me i drit, me i drit, me i drit, krejt, ai von, qyni, ai von i kit, më gor, jo, pa gjallë, gjoja, Pasuri, veç pak, veç pak, ka dalë. Prit, se shkojnë me ren pak këto punë. Për shembull, unë jam prej ditës parë që punoj në këtë ambasadë, edhe nuk muj me krahasu unë me do e do që kanë ardhur që 3 muaj për shembull. A pe din? Kështu që unë pa Lulën nuk shkoj, po mesin edhe dy, i treti le të hanë, s'ki aty qarë. Jo, në shkofshti unë s'lkuna. Jo, me qëfar. Po a? Po. A nëse unë e kom faj, unë e lypi qina, unë e Ka dalë një bre me ka dalë. A qesum short. Oj, Ma të njeri, flirti. a thash me unë jam baksuz unë ngulja një herë, që kjo shko. E vallahi s'po di, se çka me bo? Qe, qe, qe. Kallzoni çka me bo? Ve, ve, ves pak, e kom një ide. Një ide fort të mirë. Ajo loja me shishe që është. Cëlla. Qysh, ma me shishe? Ja, është ajo loja me shishe që e sill shishen rrap, kujna ti bjen, që aty, që aty në dyve që t'ju bjen, puthen. Tani që ata dy shkojnë në Turki. Po mesin edhe dy, i treti e han kefen. Allah i pash zotin, e lodh kështu. Se më s'po bash burrë me thonë s'po vi, lena neve të shkojmë të knaqëm. Po ashtu ashtu këta se le rezar tani me U, tani me hajde. Met, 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 met. Met, met, met. Ajde po qesim short ma mirë. Perfekt, a qesim short, me shko, qyri, E more zot, ishalla nuk vjen. Ngo, ngo mirë, ka Po, po, po. po, Kujni ti bjen më i shkurti? Po? Qaj e ha kepën. Shkrup. Hajde, fol. Hajde. 3, 4, po panik. Ma se ma, hajde mo. Hajde i bro. 3, 4. Mirë, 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 mirë. Që po? I got? I got, i got, i got, i got. Pas në rrugë më shkurtu. Fol. Fol. Edhe, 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 Hajde, hajde, s'po gojde, hajde, Shpejt, hajde. shpejt, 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 shpejt. Hojte, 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 hojte. Jem bre rahat Ibrahim, me di unë çfarë zgjedhi? Ani, ani. Hajde. Hajde. Hajde hajde e doft. Hajde me të mira. Mira, hojte. 3, 4 dosh, 4 dosh, 4 dosh, 4 dosh. O, Lule, që klym kepën. Ja, ja, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, veç pak, veç pak, me hile, me hile, kthe, kthe lule, me hile, s'ka me hile, e ndrove, basre. Kush ma e ndroj, kush ma e ndroj? Ja, ja, me hile, hajde kthe Hajde, në. hajde edhe një herë, Mund ka hajde. ardhë njeri gati s'pranoj mo. Hajde, Ja, Veç edhe një herë, veç edhe një herë. hajde, hajde. Veç edhe një herë. Hajde se na zuri Hojde, nata. hojde, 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 shpejt. Kur thom 3, gati. Ishalla i vjen Ibrahimit. Hajde. Dosh! Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. Gati pas kohe. Ku me të shkurti kallzoni. O, zonë, më pas ka ditë në grusht. Hajde, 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 gani çka pje thon. Edhe një herë, që kjo e treta e vërteta. Po se pranit gërkljoni një nxjerri. Qështu? Au bo. Hajde, hajde. Hajde mo. Shpejt, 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 mos Shumë po gutu një, ka doli, mm. se shpejt po gutu. E fundit, a? Gutu ma ka doli, gutu ma ka doli, gutu ma ka doli, gutu ma ka doli. 3, 4, mirë, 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 mirë. Sama, unë jam jo këta. Veç pak, prit. Du të njëherë. Pse? Se mu më ka rojë shkurti s'po du me mra mu. E, të mos e Hajde, ciao. Po, lule. Unë po të thom kam me u Basria. Qa be? Tu ka nëntori këtë po u Basria, ja. E jam jo këta. Veç pak, prit. Lidhë me çka dush? Me ka një masazh në Turqi. Masazh? Po. Zgati. Pasri. Fal, fal se je ma i vjetri. Unë, James, Turki, shkojmë, na kena për, për Turki me marrë, me... Veç pak, hajde që se unë e foli. Unë e foli, basri. Gjemal, na ty të rritnera shumë që ki bo për neve, faleminderit shumë, je njeri bujar, fisnik. Na krejt e dim atë punë. Jem diçka, po. Na kemi vendos, masi që nuk po mundem me shku krejt në Turki, sado i dhemshëm koft ky vendim për do e do, na kena vendos mos me shku asnjë hiq. As unë, as Luli, as kërkush. Për me a? Po për vallaj. Eu. Eu, eu. E bro? Ha. Zgate? Ja, me bo. Bravo bre! Bravo bre! Bravo, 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 bravo! Po qësi kolektivi po du bre! O e di që onër e kum pa me kriju kësi shoqnije. Të gjithë për një e një për të tonë. Bravo bre ju kuft! Tash unë e kom një lajm edhe ma të mirë për juve. Jo gjashtë bileta, po shtatë. Po? Qysh? Veç kum desht me ju provue. Krejt po shkojna. Po shkojmë? Ja, ja. Po të kom thonë. Hajde! Rocka mandolinën. Bjeri, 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 qyteti. Veterani si aeroplana.